Nga Durrësi apo keni ardhur për pushime? Si nga Durrësi. Po pushimet ku i kaloni apo nuk e tradhoni breakdate-in e Durrësit? Nga pëlqen. Po lëvizim nga i qik, po jo shumë. Më shumë në Durrës. Ne na kanë ardhur edhe fëmijët nga jashtë edhe po kënaqemi. Është kjo periudha e vitit më e bukur për ju kur mblidheni të gjithë bashkë? Tjetër, patjetër, se edhe Durrësi ka më shumë gjallëri në këtë periudhë. Dhe sa dimri është më i zymë si kudo. Fëmijët e preferojnë Durrësin, kthehen çdo vit? Patjetër, po, me zi presin. Edhe biles këtë vit do rrinë edhe më gjatë. Po për sa i përket çmimeve, çfarë thonë për këtë pjesë? Si andeja, nuk kanë dallim, domethënë çmimet janë njësoj, pavarësisht që ndryshon domethënë paga atje me pagën këtu, po çmimet janë njësoj. Këtë gjë kam vënëre. Këtë gjë ju kanë komunikuar dhe? Po. Gjithë mirë, gjithë mirë. Gjithë mirë dhe për ju, faleminderit.